dhe vendi kryesor i investimeve për kompanitë e mëdha botërore. Të gjithë e njohin Kinën si vend me avancim të lartë teknologjik, zhvillim të lartë ekonomik dhe traditë unike. Por pse të gjithë kompanitë shkojnë në Kinë? Pse ky vend kaq i zhvilluar ka njerëz aq të varfër? Sot do të tregojmë disa kuriozitete për Kinën që ndoshta nuk i kishit dëgjuar më parë. Për para se të fillojmë një kujtimi shpejt, bëj subscribe, bëu pjesë e komunitetit tonë dhe fal dashuri. Nuk do të zhgënjesh dhe është e gjitha falas, bëje kot. Ta kesh subscribe nuk të kushton asgjë, vetëm një klikim. Ju uroj gjithë të mirat, Zoti ju bekoft dhe ju më bekoni me një subscribe. 10. Ekonomia e ulët. Nëse keni menduar për sa i përket ekonomisë së shtetit tuaj dhe nuk jeni të sigur nëse jetoni në një vend të lirë apo në një vend të shtrenjtë, ju padyshim duhet krahasoni vendin tuaj me një pjesë të popullsisë së Kinës. Sipas rezultateve, 15% e popullsisë së Kinës cilësohet e varfër. Rreth 82 milion njerëz në Kinë e kalojnë ditën e tyre me më pak se 1.25 dollar. 9. Jetesa në shpella. Në Kinë, ta quash dikë shpellar nuk është ofendim. Duke qenë se shumë njerëz jetojnë në shpella, këtu bëhet fjalë për rreth 30 milion njerëz. Megjithatë, këta njerëz nuk strehohen thjesht në shpellë si njerëzit e lashtë, por ata kanë ndërtuar shtëpitë e tyre brenda shpellave të shumta të Kinës. Ata kryejnë një jetesë normale dhe të lumtur atje. Shtëpitë e tyre të vetë ndërtuara nuk janë shumë të mëdha. Madhësia varet nga hapësira e shpellës, të cilën ato kanë privatizuar, diçka që i mundon vërtet njerëzit, të cilët jetojnë në shpella në shtetin e Kinës. Nuk kanë lavatrice, frigorifer, madje as televizor. 8. Ushqimi shumë lojshëm. Ndoshta i keni dëgjuar thashe themet për kinezët në lidhje me ushqimin e tyre. U thuhet se ata ushqehen me kafshë të ndryshme si gjerpërinj, minj, qen, mace, madje edhe insekte. Këto thashe theme rezultojnë të jenë të vërteta. Mirë po duhet të kuptohet fakti se ata nuk janë këto për arsye se nuk ju pëlqejnë ushqimet që bota europiane dhe Amerika ha, por për arsye të mbipopullimit të shtetit. Duke qenë se 1.42 miliard banorë të botës janë kinezë, mundësia për të ushqyer të gjithë ata me vakte të pasura është vështirë. Prandaj rezulton se në Kinë konsumohen rreth 4 milion mace në ditë. 7. Dënimi me vdekje. Disa vende të botës vazhdojnë ende në ditë e sotme të zbatojnë dënimin me vdekje për vendasit e tyre. Shumë njerëz besojnë se dënimi me vdekje i takon një epoke e cila ka ikur tashmë. Disa nga shtetet të cilat e përdorin këtë ndërshkim janë Arabia Saudite, Pakistani, Irani, si dhe Iraku. Megjithatë, Kina vret nëpërmjet ndërshkimit me vdekje çdo vit më shumë njerëz se të gjithë shtetet e listuara më sipër së bashku. Sipas statistikave të vitit 2002, janë ekzekutuar 2000 njerëz sipas dënimit me vdekje në vende të tjera të botës, ndërkohë që 12000 njerëz janë ekzekutuar vetëm në Kinë në po të njëjtin vit. 6. Ndotja masive. Nëse ka një fakt që të gjithë e dinë për Kinën, është se Kina njihet si kryeqendra e tregtisë dhe industrisë botërore. Padyshim, të gjithë kemi të paktën një produkt në shtëpi ku lexon Made in China, pra e bërë në Kinë. Mirë po, që gjithë ky prodhim i produkteve të ndryshme të ndodhë, nevojiten fabrika të ndryshme të shumë llojshme, gjë që shkakton një ndotje mjaft të madhe. Duhet të marrim parasysh gjithashtu se shteti me popullsinë më të madhe në botë, Kina, është ndër shtetet me përdorimin më të madh të automjeteve. Këto detaje kanë bërë që në kryeqytetin e Kinës, Pekinin, ndotja të shtohet ndjeshëm. Ajsa si pas testimeve të kryera, rezulton se të qëndrosh një ditë në Pekin është e barabart me pirjen e 21 cigareve. 5. Ndalimi i rrjeteve sociale. Të gjitha rrjetet sociale më të përdorura në botë, si Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, janë të ndaluara me ligj në shtetin e Kinës. Arsyeja se pse kjo gjë ka ndodhur është si pasojë se në to mund të postoheshin lehtësisht lajme të ndryshme, të cilat i dilnin kundër Partisë Komuniste Kineze. Kështu që dhe në rastet kur populli merrte si vendim të protestonte kundër diçkaje, protesta në rrjetet sociale do të ishte një mënyrë e përkryer, por që në shtetin e Kinës tashmë është e ndaluar.
4. Ndryshimi i popullsisë. Tashmë, të gjithë dimë se Kina ka popullsinë më të madhe në botë, e cila arrin deri në 1.4 miliard njerëz, duke krahasuar me popullsinë e botës, rezulton se 18% e popullsisë botërore zotërohet nga shteti kinez. Partia Komuniste Kineze ndër vite është munduar të ngrejë një nismë për të ulur ndjeshëm popullsinë kineze, duke vendosur ligjin e lejimit të lindjes së vetëm një fëmije për familje. Vendasve nuk u pëlqeu ky ligj dhe u ngritën kundër këtij ligji, teksa në 2016-ën shteti kinez vendosi ligjin e lejimit të lindjes së dy fëmijëve për familje, megjithatë njerëzit ishin mësuar dhe ishin ambientuar nga sipërfaqja e anës. Duke marrë parasysh raportimet e astronautëve, të cilët e kanë kryer këtë testim, rezulton se kjo është diçka jo e vërtetë. Muri i madh kinez është i gjatë rreth 21 kilometra dhe është ndërtuar nga një material i cili vështirë dallohet nga hapësira. Kur Neil Armstrong u kthye nga udhëtimi i tij në hapësirë në 1969, ai u pyet në lidhje me këtë gjë, ku u përgjigj se muri i madh kinez nuk mund të shihej nga hapësira. 2. Diga gjigande. Diga e tre grykave është projekti hidrocentralit më famkeq në botë. Ky hidrocentral ndodhet në Kinë dhe nuk e ka marrë më kohë titullin famkeq, po për shkak se duke parë statistikat e daljes së këtij uji nga shtrati, 1.2 milion njerëz kanë braktisur shtëpitë e tyre, ndërsa 13 qytete, 1.350 fshatra janë përmbytur. Diga e këtij hidrocentrali është aq e gjatë sa edhe gjatësia e shtetit Bahrein. Kjo është një digë vërteta gjigande, sa që rezulton se ka ngadalësuar dhe vetë rotullimin e tokës. 1. Gjilpërat e kushtarët. Të jesh ushtar, marshimi është një nder patriotik të cilin jo të gjithë e kanë. Mirë po ky profesion është mjaft kulturor dhe duhet të zbatohet me përpikmëri në shenjë respekti ndaj adheut. Këta ushtarë kanë për detyrë të mbajnë trupin e tyre dhe kokën drejt për simbolizuar qëndrimin dhe forcën e shtetit. Ata paguhen mjaft mirë, jo sepse ata qëndrojnë një pozicion të tillë për orë të tëra pa lëvizur. Nëse do të pyesni a lodhen apo jo, s'ka shumë rëndësi. Sepse edhe nëse lodhen, ata përsëri nuk mund ta ulin kokën për të shplodhur, duke qenë se një gjilpër thumbuese qëndron në jakën e veshjes së tyre, e cila mund t'i shpojë ata në rast se tentojnë të mos mbajnë qëndrimin që ju është saktuar. Kjo ishte gjithçka për sot. Faleminderit që na ndoqët. Dëgjohemi në videon tjetër. Shumë prindër në ditët e sotme ankohen për demelizmin e fëmijëve të tyre për të punuar. Por ndonjëherë është tërësisht e kundërta. Ka raste ku dëshira për të punuar është vërtet e madhe, por mundësitë e punësimi nuk ekzistojnë. Në këtë video kemi për qëllim t'ju bëjmë të kuptoni se nuk ka arsye se pse të dorëzoheni, pasi çdo dështim mund të bëhet fillimi diçkaje vërtet të madhe. Suksesi është aftësia për të kaluar nga dështimi në dështim pa e humbur entuziazmin, dhe dështimi nuk është e kundërta e suksesit, por është pjesë e tij. Përpara se të fillojmë, ti je person i duhur dhe ke ardhur në vendin e duhur, kështu që bëj subscribe dhe unë të premtoj që nuk do të zhgënjesh. Bëj subscribe dhe një lajm i mirë do të vi brenda 7 ditësh. Lei Lewis nga Australia ndërronte të kishte një punë. Në moshën 16 vjeçare, ai nuk donte të shpenzonte kohë pas kompjuterit, prandaj ai vendosi ta dedikonte kohën e tij të lirë për të bërë diçka të dobishme. Por sa do të ishte shumë e thjeshtë që ky adoleshent të mund të gjente fare lehtë një punë, por fatkeqësisht ky djalë ka autizëm. Çka është arsye kryesore që e bën planin e tij shumë më të vështirë për t'u realizuar? Lei ishte një person i kujdesshëm, besnik dhe shumë i përgjegjshëm, por për faktin se ai flet më ndryshe se të tjerët, dhe reagimet e tij janë ndryshe, ai nuk pranohet në asnjë zyrë pune. Kur ai aplikon për punë, punëdhënësit mendojnë se ai nuk di asgjë dhe nuk do të ishte i mundur të kryente punët. Çdo herë që ai shkonte në një intervistë pune, prindrit e tij ishin të sigurt se ai do të kthehej me një tjetër refuzim. Dhe kështu ndodhi për plot 2 vjet. Askush nuk donte ta punësonte Clay, duke dhënë arsye të kota për refuzimet që i bënin. Ndoshta një person tjetër do të ishte dorëzuar në këtë situatë. Por Clay si ishte i tillë? Era e fundit që bëri një intervistë pune ishte në vitin 2018, ku përsëri u refuzua në një restorant fast food. Në këtë pikë të jetës, ai po përballej me një pyetje vërtet e rëndësishme.
ai pyeste veten se çfarë do të ishte hapi i radhës. Qëllimi nuk ishte më për të gjetur një punë normale, por për të gjetur vendin që takonte në këtë botë gigante. Kështu prindrit e tij vendosën të ulen me djalin e tyre dhe diskutojnë për mundësitë e punësimit që ai ka. Një ditë, Clay surprizoi familjen e tij duke propozuar një ide biznesi. Dhe pse ideja u duk pak absurde, fillimisht prindrit e tij e suportuan. Kështu i pati fillimet kompania e tij e pastrimit koshave, e cila ofronte pastrimin e koshave të mbeturinave. Dikush mund të mendojë se është një ide e keqe, por është përsëri një punë dhe dikush duhet ta bëjë. Clay tha se mendoi gjatë se çfarë pune do të kishte shumë konkurrencë dhe nuk do të kërkonte shumë investim financiar. Që për asaj kohe, Clay ka shkuar çdo ditë pas shkollën në lagjën e tij, duke ofruar shërbimet e tij për pastrimin e koshave. Ai u surprizua, pasi në fakt njerëzit ishin shumë të gatshëm të pranonin ofertën e tij. Gjithçka që ai fitonte ishte $10 për çdo pastrim koshi. Njerëzit e shikonin më të thjeshtë të paguanin djalin se sa të pastronin koshat vetë. Puna nuk ishte fare e thjeshtë, por u vështirësua akoma më shumë në verë, pasi siç e dim koshat e mbeturinave kanë aromë të keqe dhe insekte ndryshme brenda, gjë që pengonte shumë Clayin. Më vonë, ai nisi të vinte me një kuti pastrimi ku mbante gjërat që i duheshin, siç ishin maska, dorashka dhe solucionet që i nevojiteshin, kështu që ai e kishte më të thjeshtë për të punuar. Prindrit ishin të surprizuar që kjo ide po funksiononte dhe se djali i tyre ishte në gjendje të fitonte para. Kjo punë i dha Clayt më shumë vetbesim, më shumë suport në lagjen e tij. Me kalimin e kohës, biznesi i vogël i djalit nisi të rritej. Fjalët për shërbimet e tij u prapën me shpejtësi në të gjithë lagjen, madje në të gjithë qytetin. Puna e tij arriti në një pikë ku nuk mund t'ia dilte dot më i vetëm, pasi klientët ishin shtuar shumë. Ai filloi të punësonte shokët e tij të klasës, duke i paguar ata. Ai vazhdoi të kishte 3 punëtor, më pas 10, dhe sa vinte më shumë me kalimin e kohës. Në janar të vitit 2019, pra një vit pas fillimit të biznesit, Clay kishte rreth 70 klientë rregullt dhe shkonte gjithashtu për të ofruar shërbimet e tij në restorante, në dyqane dhe vende të tjera. Duke bërë gjithë këtë, djali kishte një fitim prej $7,000 në muaj. Edhe pse tashmë ai fitonte më shumë se shumë njerëz, të cilët punojnë në profesione që kanë marrë në shkollë, ai nuk kishte ndërmend talente me kaq. Dhe pse ai fitonte më shumë se prindrit e tij, si pastrimi i territoreve të ndryshme, pastrimi i zonave të ndërtimit, pastrimi i rrugëve si dhe larje makinash. Mund të duket e vështirë për t'u besuar, por Clay ishte në gjendje ta drejtonte gjithë të biznes, thërësisht i vetëm. Mamaja e tij e ndihmonte gjithashtu duke u përgjigjur telefonatave të klientëve dhe duke bërë punë të tjera. Prej rezultateve të shkëlqyera të punës së tij, ai fitoi gjithashtu një çmim nga kryebashkiaku, i cili dedikoi fuqisë të njerëzve që kanë autizëm. Clay nuk harroi të bëjë pushim, pasi kur mundet ai vizitonte shumë vende ndryshme në botë. Ati gjithashtu i pëlqejnë makinat, prandaj e ka arritur të blejë disa makina vërtet luksoze. Ai gjithashtu ka marrë makina, të cilat punojësit e tij mund t'i përdorin gjatë orarit të punës. Clay neftua në shumë emisione të ndryshme, pasi historia e tij duke shumë e veçantë dhe motivuese për shumë njerëz. Në ditët e sotme, Clay është shumë i zënë me punë. Ai ka shumë plane për të ardhmen, duke filluar me zgjerimin e kompanisë së tij dhe ofrimin e shërbimeve në sa më shumë vende. Historia e këtij djaloshi është historia më e mirë për të na treguar se nëse duam vërtet, çdo kush nga ne mund ta gjejë vendin që kërkon në këtë botë. Që të kesh sukses, së pari duhet të besosh që mundesh. Nëse ju pëlqeu kjo video, ju lutem mos harroni të bëni subscribe, sepse do të na ndihmoni të jashtëzakonisht shumë për të sjellë më shumë video interesante tek ju. Dëgjohemi në videon tjetër. Gjarpri është zvaranik me preardhje nga kafshët e ngjashme me ardhuca. Para ardhësve të tyre, mendohet që tu je zgjatur trupi shumë dhe pastaj tu je ngryer këmbët në përtok. Deri në ditën e sotme, janë të njohur rreth 3000 lloje gjarprinjsh. Me përjashtim të vendeve subpolare, gjarprinjt hasen në secilin vend të botës. Gjarprinji e si kafshë dhe keprurse, nga lloj në lloj, trupi gjarprinjve mund ndryshoj. Madhësia e gjarprinjve ndryshon shumë nga 10 cm deri në gjatësi që ju nuk mund ta imagjinoni.
so dhe të tregojmë gjarprin më të mëdhej në bot, që ndoshta nuk i keni parë kur më parë. Dëshironi të shikoni më shumë video interesante në kanalin ton, atëherë e shtypni butonin subscribe dhe ikonin e ziles, që t'i njoftojni të parët për video tona të reja. Numri 7. Anaconda. Disa punëtorë ndërtimi zbuluan një gjarpër për gjigant me përmasa 10 metra gjatë punimeve në një kantier ndërtimi në Brazil. Anaconda gjigande, e cila peshonte rreth 400 kg, u gjet pasi u krye një shpërthim në Altamira. Kjo video, e cila u regjistrua nga punëtori ndërtimit, tregon trupin gjigant të gjarprinjve. Kjo t'i kujtojnë filmin Anaconda me Jennifer Lopez dhe John Voight. Trupi gjarprit ka një diametër gjigant prej 1.5 metrash. Punëtorët e lidhën me zinxhir anakondën dhe e vunë një vinç, dhe më vonë ngarkuan për ta hequr nga vendi. Shikoni pjesën e poshtë me të saj me pikat e verdha. Duket i tmerrshëm apo jo? Megjithatë është e paqartë nëse shpërthimi e vrau anakondën apo jo ishte ngordhur atje. Ndërkohë, kur videot e gjarprit gjigant të lidhur me zinxhir dolën në internet, shumë njerëz i kritikuan punëtorët për vrasjen e gjarprit. Pse në tokë të Zotit këta njerëz vranë këtë krijesë të bukur? Kjo zemëroi shumë njerëz, të cilët nguruan me komente negative. Deri në këto momente, gjarpri më i gjatë i përmendur në librin e rekordeve botërore Guinness është Medusa, një gjarpër në Kansas City, i cili është 7.8 metra i gjatë. Numri 6. Anaconda e lumit, Brazil. Një anakonde madhe braziliane u kap në një video mbresëlënse, ndërsa një treshe peshkatare shenzorën atë nga uji i lumit. Gjarpri shije duke u përpjekur të largohet nga varka e vogël. Barku i tij duket i fryr, ai sa do t'i larguar nga një drekë masive, jo shumë kohë më parë se të filmoi. Një burr godet gjarprin disa herë, derisa gjarpri përdor madhësinë e tij për të shtyrë varkën larg, por peshkatarët nuk dorëzohen. Ata e ndjekin dhe e kapin nga bishti, ndërsa gjarpri përpiqet të largohet. Videoja u bë virale dhe mediat lokale raportuan se këta persona janë gjobitur me $600 nga policia mjedisore për veprimin e tyre të pakujdesshëm, dhe gjithashtu ata janë akuzuar për shkelje të një ligji që ndalon ndjekjen apo gjuetin e kafshëve të egra pa licencë dhe për të u përballën me 18 muaj burg. Numri 5. Nebau. Sipas legjendës, Nebau ishte një gjarpër i frikshëm më shumë se 100 metra i gjatë, me kokë dragoje dhe 7 vrimë unde. Por tani fshatarët e zonës që jetojnë përgjatë lumit të Bleh në ishullin Borneo besojnë se krijesa mitike është kthyer. Një foto e një gjarpëri gjigant, duke notuar, ka filluar të qarkullojë në rrjet. Fotografia e bërë nga një antar i ekipit të fatkeqësive që monitoron rajonet e përmbytjeve me helikopter, ka ndezur një debat të madh nëse fotot janë origjinale apo të modifikuara me programe. Madje dy nga gazetat e mëdha, New Straits Times dhe Cowell Ampere, u kanë kërkuar lezuesve të vendosin vetë për fotot e fshatarëve, të cilët pretendonin se i kishin parë gjarprin. Ata i kanë vënë emrin e Bau sipas një gjarpri të lashtë, i cili mund të zhndrohet në formën e kafshëve të ndryshme. Numër 4. Medusa. Në 12 tetor 2011, një piton rjetëzues u gjet në Kansas City, Missouri. Gjarpri ishte 25 këmbë i gjatë. Në atë kohë konsiderohet ishte gjarpri më i gjatë i parë ndonjëherë. Gjarpri u vlerësua ti ishte 10 vjeç dhe u deshën 15 burra për ta mbajtur atë. Pasi gjarpri u kap, ai u adoptua dhe u emërua Medusa. Ushqimet e tij përbëheshin nga një kombinim i drerit, lepujve dhe derave. Ai ishte në gjendje të ante një dre 80 kg me një të hapur të gojës. Numër 3. Gjarpri më i gjatë në botë. Pitoni më i gjatë në botë i kapur ndonjëherë ishte 26.2 metra i gjatë. Ai u kap në një kantier ndërtimi malajzian në vitin 2016, por gjarpri ngordhi 3 ditë më vonë, ndërsa kishte nxjerrë një vezë. Burimet e lajmeve raportuan se gjarpri malajzian ishte më i gjatë se një kamionçin, gjithashtu më i gjatë se Medusa, gjarpri më i gjatë sipas libreve të rekordeve botërore Guinness. Askush nuk e di pse gjarpri ngordhi pasi bëri një vezë. Një gjarpër me atë madhësi mund të lëshojë 75 vezë. Numri 2.
Titano Boa. Miliona vite më parë, në epokën misterioze pas zhdukjes masive të dinosaurve, shkencëtarët besonin se një gjarë për kolosal sundonte një botë humbur me akses ekskluziv. Një shkencëtar e quajte atë zbulim një herë në jetë, zbulim befasues, i Titano Boa ishte bërë nga një ekip shkencëtarësh që punoi në një nga minjerat më të mëdha të qymyrit, të hapur në botë, në Sarajan, Kolumbi. Është një gjarpër që ka për masa dhe karakterin për të sfiduar dinosaurët. Historia pas të zbulimit të rëndësishëm shkencor filloi në vitin 2002, kur një student kolumbian, duke vizituar minjerën e qymyrit, bëri një zbulim intrigues të një gjethe të fosilizuar që lë të kuptohet për një pyll të lashtë nga epoka e Paleocenit. Jason kreu Universitetin e Nebraskës për të zbuluar misteret e kësaj kohe të lashtë dhe zbuloi saksisht se si u shfaq dhe se si jetoi Titano Boa. Shkencëtarët arritën të zbulojnë jo vetëm një, por fragmente të tre kafkave, duke i lejuar ata të krijonin për herë të parë se si ky gjigant i lashtë dukej. Ajo u bë një kopje shkencore e saktë me përmasa reale të një Titano Boa dhe u vendos në Muzeun Kombëtar të Historisë Natyrore. Numër 1. Fotografia e gjarprit gjigant. Gjatë luftës dytë botërore, një pilot luftarak dhe drejtues skuadre e belg, i rangut shumë të lartë, i quajtur Redi Van Ler, ishte duke u kthyer për në bazë nga një mision helikopteri në Kongo. Gjatë udhëtimit të tij mbrapa, ai u befasua kur pa një gjarpër të madh që rrotulloi rreth tokës. Ai udhëzoi ekipazhin e tij të ulej aty rrotull, në mënyrë që të shikonte më mirë gjarprin dhe të bënte disa foto. Ndërkohë që helikopteri u afrua, gjarpri u ngrit aq lart sa u përpoq të sulmonte helikopterin. Sipas tyre, gjarpri arrinte në një gjatësi rreth 30 metra, që do të thotë sa një godinë tetkatshe. Ai dërgoi fotografitë në selinë e CIA-s, ku analizuan, u vlerësua se gjarpri mund kishte qenë 60 metra i gjatë krahasuar me gjarprin më të gjatë në histori, i cili është rreth 34 metra i gjatë. Kjo ishte gjithçka për sot. Faleminderit që na ndoqët. Nëse ju pëlqeu videoja, ju lutem klikoni butonin like, shkruani një koment dhe mos harroni të bëni subscribe që të mos humbisni asnjë video tonën. Dëgjohemi në videon tjetër. Çdo vend në botë ka disa nga veçoritë e veta unike dhe zakone qesharake. Sot do të tregojmë disa nga veçoritë e Kinës, nga patat që bëjnë punë policie deri tek marrja me qira e një të dashuri. Këtu janë 10 gjëra të çuditshme që do t'i shihni vetëm në Kinë. Përpara se të fillojmë, një kujtim i shpejt: bëj subscribe, bëu pjesë e komunitetit tonë dhe fal dashuri. Nuk do të zhgënjehesh dhe është e gjitha falas. Bëj kot, të bësh subscribe nuk të kushton asgjë, vetëm një klikim. Ju uroj gjithë të mirat, Zoti ju bekoft dhe ju më bekoni me një subscribe. 1. Fëmijët mund të bëjnë jashtëqitje kudo në Kinë. Fëmijët jashtëqiten kudo në Kinë. Pantallonat me ndarje shpesh vishen nga fëmijët kinezë në mënyrë që ata të mund të përdorin lehtësisht tualetin kur të duan. Është zakonshme të shohësh një nën kineze duke mbajtur fëmijën e saj me pantallona të ndara poshtë anash rrugës apo sipër një kosh plerash publik. Pantallonat e ndara ose pantallonat të hapura në prapanisë janë një stil i vjetër i stërvitjes kineze. 2. Patat police në vend të qenve. Disa policë kinezë përdorin patat në vend të qenve të policisë. Sipas autoriteteve kineze, patat kanë vizion të madh dhe mund të jenë agresive, duke bërë ato një alternativë të shkëlqyer për një qen policie. Agjentët e zbatimit të ligjit i përshkruajnë patat si një pikë e re e punës së mirëmbajtjes së stabilitetit dhe thanë se ata e kishin provuar veten dhe ishin më efektive se qenë në trajtimin e krimit. Patat janë shumë të guximshme. Ato hapin krahët dhe do të sulmojnë çdo të huaj që hynë në shtëpinë dikujt. Zojisht ishin si një radar që nuk ka nevojë për energji. 3. Është e mundur të rivendosni virgjërinë tuaj në Kinë. Në një tendencë më shqetësuese të kirurgjisë plastike, disa gra kineze paguajnë qindra për të restauruar himenet e tyre para natës së dasmës. Një himen artificial i njohur gjithashtu si komplet i virgjërisë artificiale dhe i referuar gjerësirë si himeni kinez ose himeni rem, është një lloj membrane protetike krijuar me qëllimin e simulimit të një himeni të paprekur njerëzor. Meqense imenet mund të prishen nëpërmjet aktivitetit fizik
apo dhe me përdorimin e një tamponi, shumë gra janë shqetësuara për rikthimin e virgjërisë së tyre, ndërsa procedura i menoplastikës kërkon pranim në një klinik dhe mund kushtoj mijëra dollar. Imeni artificial ofron një mënyrë shumë të lirë dhe të përshtatshme për të bërë sërish të virgjër. 4. Fëmijët kinez kanë emra si pas lojrave olimpike. Shumë fëmijë kinez janë emëruar pas lojrave olimpike. Pas olimpiadës së Pekinit në vitin 2008, vlerësohen se mbi 4.000 foshnjat porsalindura kineze u quajtën Ao Yun, që do të thot olimpik. Ne e kuptojmë se olimpiada në Pekin ishte një burim krenarie kombëtare. Shumica e fëmijëve të quajtur Ao Yun janë meshkuj, por ka më shumë. Më shumë se 4.000 kinezë ndajnë të njëjtin emër me maskota dhe lojrave të Pekinit. Është bërë një përpjekje popullore në Kinë për të vënë fëmijëve emra unik si një mënyrë për të shprehur individualitetin e një fëmije. 5. Ju nuk mund keni fëmijë derisa qeveria t'ju lejojë. Qiftet e martuara kineze duhet aplikojnë dhe të miratohen për një certifikat të planifikimit familjar 3 muaj para ose pas shtatzanis. Leja e lindjes është një mënyrë për autoritetet për të kontroluar popullsinë. Kjo nuk kupton që qiftet lejohen të kenë fëmijë ligjërisht. Prindrit do të gjobiten nëse kanë fëmijë pa të. Aplikimi për leje mund të jetë një procedurë shumë e rëndë, veçanërisht për shumë qifte që nuk jetojnë dhe punojnë në qytetin e tyre, ku zakonisht janë të regjistruar si banorë të përhershëm. 6. Festivali ngrënjes së qenve. Ata kanë një festival kushtuar ngrënjes së qenve. Festivali i mishit të qenit është një festë vjetore mbajtur në Kinë gjatë solsticit të verës, në të cilën frekuentuesit e festivalit kanë mish qeni. Festivali zgjat rreth 10 ditë, gjatë të cilave vlerësohet se konsumohen 10.000 deri në 15.000 qen. 7. Të gjithë shkojnë me pushime në të njëjtën kohë. Të gjithë marrin pushime në të njëjtën kohë për vitin e ri kinez. Në Kinë ka 3 festa të mëdha, dhe në ato 3 raste vendi në thelmë mbyllet dhe të gjithë shkojnë në shtëpi. Koha e pushimeve në Kinë është koha e familjes, dhe 3 festat janë viti i ri kinez, dita e punës dhe dita kombëtare. 8. Në Kinë mund të marrësh me qira një të dashur. Ka shërbime në Kinë që ju lejojnë të merrni me qira një person në internet, ndryshe nga shërbimet perëndimore të eskortës, qëllimi nuk është seksi. Në vend të kësaj, kinezët marrin me qira të dashurit e tyre për t'i bërë prindërit e tyre të mos ankohen se janë beqar. Megjithatë, puthja, mbajtja e dorës dhe kontaktet e tjera fizike të dyshimta nuk përfshihen. 9. Rreth 35 milion kinezë ende jetojnë në shpella. Shumë prej tyre jetojnë në provincën në Shanxi, ku toka e rajonit është veçanërisht me shpella. Shpellat, të quajtur Yaodong në gjuhën kineze, zakonisht gërmohen në anën e një mali. Shpesh letra orizi ose batanie vare në yrje të gjysmë rrethore për të shërbyer si dyert të improvizuara. Shpellat kanë disa dhoma dhe janë siguruara. Ato kanë energji elektrike dhe ujë të rrjedhshëm. 10. Ushtria kineze përdor pëllumba për dërguar mesazhe. Ushtria e Kinës po trajnon 10.000 pëllumba si pjesë e një ushtrie rezervë pëllumbash për të shërbyer si një sistem komunikimi rezervë. Ideja për të punësuar pëllumba për qëllime ushtarake ka ekzistuar gjatë gjithë epokave, kryesisht gjatë luftës së dytë botërore. Por ndërsa teknologjitë u përmirësuan me gjëra të tilla si radioja dhe së fundmi interneti, dukej se kurierët e besueshëm me pendë dolën në pension. Domethënë, derisa ushtria kineze filloi të mendonte për një rast të keq ku këto shpikje moderne mungojnë. Kjo ishte gjithçka për sot. Faleminderit që na ndoqët. Dëgjohemi në videon tjetër. Nga 7 miliard e gjysmë njerëz në botë, vlerësohet se 70% punojnë. Që do thotë se duhet të ketë rreth 5 miliard vende pune në miliona sektorë të ndryshëm. Disa njerëz punojnë 9 deri në 5 orë të rregullta. Disa njerëz punojnë më pak, e disa i kanë ditë të zakonshme të punës me orë më të gjata dhe kushte më ekstreme. Disa nga këto punë mund të jenë shumë të rrezikshme. Imagjinoni të rrezikoni jetën dhe gjymtyrët për një rrogë sa do e madhe që t'jetë. Në videon e sot me do të flasim për punët më të rrezikshme në botë. Mos harroni të klikoni butonin like, si dhe të abonojnë në kanalin ton duke klikuar butonin subscribe. 1. Peshkatarët e guximshëm.
A e keni parë të kapjet degeprurse? Ky profesion ka 28 deri 40 herë më shumë gjasa të humbin jetën se sa punëtorët e tjerë. Problemi me peshkimin komercial është se puna ndodh në kushte të paparashikueshme dhe shpesh kaotike. Këta peshkatar kanë një profesion që nuk ka nevojë për prezantim, dallë të mëdha dhe të frikshme që glaberojnë plotësisht anijen gigante. Në mes të të ftohtit të Artikut, këta djemë marrin pagat e larta, por kushtet e tyre të punës janë ekstreme. Sa nga ju do të pranonin ta bënin këtë punë kundrejt pagave të majme? Na e bëni me dije në komentin më poshtë. 2. Mirëmbajtja e linjës elektrike. Le të flasim për një tjetër punë të rrezikshme, që jo shumë prej nesh e mendojnë çdo ditë. Sigurisht, është mirëmbajtja e linjave të energjisë elektrike. Sipas disa ekspertëve, kjo është një nga 10 punët më vdekjeprurse në tokë, e nuk është e vështirë ta kuptosh pse. Këta burra dhe gratë të guximshme ngjiten në lartësi dhe më pas punojnë praktikisht në tension të lartë. Mendoni se sa të rëndësishëm janë këto punë të vërtetë. Nëse ka një gjë për të cilën ka nevojë shumica prej nesh, është energjia elektrike. Pa energji nuk ka internet. Kjo punë është aq e rrezikshme sa çdo vit 100.000 punonjës amerikan të mirëmbajtjes së linjës së energjisë elektrike vriten diku nga 30 deri në 50 vjet çdo vit, vetëm duke bërë punën e tyre. 3. Pastruesi dritareve të gradacelave. Lartësia është në top listën e fobive, por shton një skelë lëkundëse, mjetet pune në duar dhe varunin lartësi. Mendoj se do ndryshoni mendje. Puna është jashtëzakonisht e varur nga moti, shpeshherë era arrin një shpejtësi prej 15 deri 20 km në orë dhe mund të të prishi skelën dhe vinçin. Vetëm në New York gjatë 20 viteve të fundit, rreth 80 pastrues të dritareve kanë humbur jetën dhe shumë të tjerë kanë marrë dëmtime të lehta. 4. Çmontuesit e minave. Pastrimi i minave është procesi i zbulimit dhe heqjes së minave toksore potencialisht përthyese. Ndërsa marrin rrugat e larta, rezultojnë mbi 500 vdekje midis viteve 2002-2018. Mund të pyesni veten pse nuk përdorin sistemet e automatizuara, por rezulton se proceset automatizuara gjejnë vetëm 80% të minave, ndërsa e bërë manualisht nga njerëzit është dukshëm i sakt në 99.6%. Pra shanset për të vdekur në punë janë 0.04%. Po ju si mendoni, a është një zgjidhje e zgjuar të specializohesh për çaktivizim minash? E bëni me dije në komentin më poshtë. 5. Punëtorët e rrugëve me drasa janë guximtarët e vërtetë të botës së ndërtimit, duke ndërtuar rrugën në shkëmbinj dhe duke jetuar në buzë të vdekjes. Këto mrekulli arkitekturore janë ndërtuar mbi shkëmbinj që janë deri në 1000 metra të lartë, dhe punëtorët që i ndërtojnë janë luftëtarë të vërtetë që ecin në buzë të shkëmbinjve. Këta punëtorë jo vetëm që duhet kenë aftësi të shkëlqyera, por edhe guxim dhe kujdes për të kapërcyer frikën e tyre nga lartësitë. Dhe sikur të mos mjaftonte kjo, ata i bëjnë të gjitha pas një garanci sigurie, duke përdorur vetëm mjetet papërpunuara si drasa, karroca dhe skela të ndryshkura. 6. Piloti. Të jesh pilot është një punë e rrezikshme dhe me shumë përgjegjësi. Është shumë lehtë të ndryshe nga disa nga punët e tjera të rrezikshme në listën tonë. Të qenit pilot është një sipërmarrje mjaft e mirë paguar, por ajo vjen me përgjegjësi të thellë për jetën dhe sigurinë e të tjerëve. Pilotët nuk mund të qëndrojnë gjatë në shtëpinë e tyre. Ata punojnë me orë shumë të gjata. Për të bërë pilot i linjës ajrore, duhet të nënshtrohesh një trajnimi shumë rigoroz dhe mira orë kohë fluturimi. Gabimi njerëzor është shkaku numër 1 i vdekjeve për pilotët e avionëve. 7. Zjarr fiksat. Shuarja e zjarrit është jashtëzakonisht e rrezikshme, por nuk mbaron me kaq. Rreziqet që vijnë prej saj shkojnë larg, përtej flakëve masive dhe rënies së mbeturinave që ndodhin gjatë shuarjes së zjarrit. Kjo për shkak se tymrat që lëshohen janë edhe më të rrezikshëm. Zjarr fiksit kanë më shumë se dy fish mundësi të zhvillimit të kancerit dhe mesothelioma si rezultat i ekspozimit të tyre ndaj tymit. Mendoj se është e drejtë të thuhet se luftimi i flakëve është një lojë rrezikshme kur bëhet fjalë për shëndetin tënd. 8. Konstruksione metalike dhe lartësitë e larta. Këta punëtor përballen me të gjitha llojet e lëndimeve serioze dhe vdekjen e mundshme në kërkimin e tyre për të jetuar një jetë të mirë. Pavarësisht mjeteve të sigurisë dhe pajisjeve të tjera, rreziku që të bien nga ndërtesat e larta
është më i shpeshtë se sa mendoni. Ka një arsye që punëtorët e ndërtimit janë ndër më të paguarit nga të gjithë punëtorët. 9. Punëtori centraleve atomike. Ndotja është e frikshme. Keni dëgjuar për tmerrin që pësuan japonezët në Hiroshima dhe Nagasaki nga rënja e bombës atomike më 26 prill 1946. Aksidenti më i keq bërthamor në histori ndodhi në Chernobyl të Ukrainës, kur një reaktor bërthamor shpërtheu zyrtarisht duke kontaminuar 5 milion njerëz nga rrezatimi. Diku nga 100.000 deri në 500.000 vdekje janë atribuar tashmë kësaj katastrofe, duke bërë një punonjës të energjisë atomike dhe kimike padyshim një nga punët më të rrezikshme. 10. Astronautët. Pavarësisht se janë disa nga profesionistët më të trajnuar në planet, rezulton se qëndrimi në vakum të hapësirës nuk është saktësisht puna më e sigurt. Në veçanti, ka dy aspekte të punës së një astronauti që janë të rrezikshme: lëshimet fizike në hapësirë dhe rrezatimi. Siç parashikohet nga NASA, astronautët mund të marrin deri në 6000 rreze në trupin e tyre në varësi të gjatësisë së misionit. Fakti që është koha e zgjatur në një mjedis pa gravitet mund ketë efekte të rënda në sistemin muskuloskeletor të njerëzit, dhe është normale që muskujt atrofizojnë në kockat dhe truri të ndryshojë në formë dhe pozicion për shkak të mungesës së gravitetit. Si rezultat, edhe nëse ata kur nuk janë viktimë e një problemi mekanik gjatë gjithë karrierës së tyre, astronautët thuajse patjetër do të kenë rritje të rrezikut të problemeve shëndetësore në vitet e tyre të mëvonshme. Megjithatë, një konsiderat e fundit për të mbajtur në mend është se shëndeti mendor i astronautëve sfidohet vazhdimisht si në tokë, ashtu edhe në hapësirë, gjatë gjithë orëve të kërkimit dhe trajnimit të vazhdueshëm. Të bësh të punë intensive jo vetëm në tokë, por në vakumin e hapësirës, mund të jetë shumë izoluese dhe të çojë në djegje. Kur kujton se astronautët janë pothuajse gjithmonë në vëzhgimin e publikut dhe kanë shumë presion mbi ta për të kryer mirë detyrat e tyre. Kjo është gjithçka që kemi për ju sot. Faleminderit që na ndoqët. Na tregoni në komentet më poshtë se cila nga këto punë mendoni se ishte më e rrezikshme dhe kë mendoni se ju mund ta bëni. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like dhe shtypni ikonën e zilës në mënyrë që të mos humbisni asnjë nga përmbajtjet. Ju urojmë gjithë të mirat. Dëgjohemi herën tjetër. Pa thënë se ishte 7 zën, Bella Dickens, një grua e re, praktisi burin e saj për t'u dëtuar në përbot me një burr tjetër, por 3 vjet më vonë, ajo u kthye dhe u shfaq në derën e tij me një djalë të vogël në krah. Jeff kishte 3 vjet që jetonte vetëm. Ish bashortja e tij, Bella, e donte shumë. Por një ditë, ajo i tha se ishte e mërzitur me jetën e saj dhe donte përvoja të reja. Të takonte njerëz të rinj dhe të ishte një grua ndryshe. Jeff nuk e kuptoi se për çfarë po fliste. Ajo kur nuk ishte ankuar për jetën e tyre së bashku. Ai u lut Belës të qëndronte dhe të rimendonte gjërat, por ajo ishte e vendosur dhe kështu gruaja u largua, duke lënë Jeffin të trishtuar dhe të utuar. Nuk ishte lot, por ishte një prerje e pastër në marrëdhënie. Divorci ishte gjithashtu i shpejtë dhe i lehtë, pasi ata nuk kishin fëmijë apo pronë në emrat e tyre. Jeff kaloi në depresion disa muaj pasi ajo u largua. Ai kishte humbur personin me cilin kishte rënë në dashuri me shikim të parë. Ata ishin takuar në një eveniment sportiv. Jeff dhe Bella luanin tenis, por nuk ishin takuar kur. Kur Jeff luajti në finalen e kampionatit tenisit të universitetit, Bella vuri retëriun. Me trofeun e tij të zhndritshëm në dorë, Jeffi shkoi në lokalin e tij të preferuar për të festuar me miqtë. Ata u njohën me njëri tjetrin dhe me kalimin e kohës, sportet u bën më pak të rëndësishme për të dy. Ata rallerë largoheshin nga njëri tjetri, ishin krejtësisht të dashuruar. Edhe pse e dinte që ishte errët, ai propozoi një muaj më vonë. Jeff e bëri të qartë se donte të kishte një familje me të. Bella fillimisht belbëzoi, martesa dukej e pasigurt, por më në fund tha po. Kur u martuan, e reja ishte plot jetë. Në altar, Jeff përshpëriti: familia jonë fillon këtu. Jeff kishte humbur interesin për ngjarjet shoqërore që kur ajo ishte larguar nga shtëpia, por miqtë e tij të vjetër këmbëngulën që ai të dilte jashtë. Me kalimin e kohës, dhimbja nga ndarja u zvogëlua dhe ngadalë Jeff filloi të ndihej më rahat, duke dalë vetë. Por tani, 3 vjet më vonë,
Kur Jeff më në fund kishte vazhduar me jetën e tij, Bella u shfaq përsëri në derë, por këtë herë nuk ishte vetëm. Ai pa se ajo kishte një djalë të vogël në krah. Çfarë do të thoshte kjo? Ai ishte një shaka me shije të keqe? Ajo e la atë dhe tani kthehet me një fëmijë? Këto ishin disa nga pyetjet që rrotullohen në rreth kokës së tij. Kur Bella hyri në banesën që një ditë kishte qenë e tyre, vendosi fëmijën e vogël në shtratë dhe shkoi të nxirrte një çantë nga makina e saj. Jeff thjesht i vëzhgoi të gjitha, duke mos ditur se si të reagonte. Ai u ofrua djalit të vogël, i cili gjithashtu ishte hutuar se ku ishte dhe kush ishte ky njeri. Bella u kthye duke mbajtur gjërat e saj e duke zënë hapësirën sikur të ishte në shtëpinë e saj. Ajo pa fëmijën, i cili kishte filluar të qante, dhe i buzëqeshi duke i thënë të mos shqetësohej. Ata ishin të sigur tani. Jeff filloi përsëri pyetjen e tij. Çfarë do thotë gjithë kjo? Kush është ai? Çfarë po bën këtu? Jeff, ky është djali yt. Më vjen keq që u largova kaq papritur dhe më pas u shfaqa përsëri kështu. Nuk kemi ku të shkojmë dhe nuk mund të arris fëmijën në rrugë. Kështu që mendova se ndoshta mund të na durosh për pak kohë. Unë premtoj se do të largohemi kur të gjej vend diku tjetër. Jeff shikoi ishin e tij, i paaft për të dhënë një përgjigje. Dukej sikur një vrimë zezë kishte thithur të gjitha mendimet e tij. Ai duhet të ishte në gjendje të thoshte diçka, por ai ndjeu një përzierje konfuzioni, trishtimi dhe zemërimi. Ai gjithmonë kishte dashur të bëjë baba. Ai kishte ndëruar për vite të tëra këtë moment, por në asnjë nga ato ëndra nuk e takoi djalin e tij në këtë mënyrë. Ai donte të shikonte foshnjën dhe të ishte i lumtur. Si guxoi ajo t'i afshihte këtë për kaq shumë kohë? Ndërkohë gruaja vazhdonte të fliste. Të kam dashur gjithmonë. Por një ditë rash në dashuri me një djalë të ri. Ai ishte i madh, ishte më aventurier dhe emocionues. Ai donte të udhëtonim nëpër botë dhe të ishim të lirë. Aty kuptova se edhe unë doja të isha i tillë. Kështu filluam të takoheshim dhe rash në dashuri me të si një adoleshente. Pas kësaj, nuk mund të mendoj për asgjë tjetër, tha ajo. Jeff u ul për të dëgjuar historinë e saj. Ai dyshonte se ajo e kishte lënë atë për një burr tjetër, por nuk ishte kur i sigurt. Në atë kohë, ai duhet të vazhdonte jetën dhe të harronte Bellan sa më shpejt që të ishte e mundur. Kjo është arsye pse ai kur nuk kërkoi informacion për ish gruan e tij. Bella kishte jetuar me një burr me emrin Barry. Ata jetuan dashuruar nëpër botë për 2 muaj, si të mos kishte të nesërme. Shkuan në vende egzotike, qëndruan dhe shikonin lindjen e diellit nga tenda e tyre kampingut. Bella u ndje përsëri e gjallë. Barry gjithmonë donte të ishte i lirë dhe tha se do ta merrte kudo me vete. Derisa një ditë, ajo u ndje keq. Dyshoi se mund të ishte shtatzën dhe bëri një test. Bella nuk dinte çfarë të mendonte kur pa rezultatin pozitiv. Akoma më keq, kur mori vesh se ishte tashmë 2 muajshe, që do të thotë se foshnja ishte i Jeffit. Barry u trondit kur dëgjoi se ishte shtatzën dhe u lehtësua kur mori vesh se Jeffi ishte babai. Ai bëri shmos për të pranuar situatën dhe mori me qira një apartament të lirë për ta, por e dinte se një foshnjë do të vinte në rrezik stilin e jetës që kishte zgjedhur shumë vite më parë. Koha kalonte dhe nuk kishte asnjë mënyrë për ta mbajtur fëmijën të mos qante, dhe sa herë që Davidi i vogël hapte gojën, Barry tërboi. Foshnja porritej dhe nuk ishte tipare fizike të ngjashme me Berin. Ai ia kujtonte vazhdimisht se nuk ishte përgjegjës për djalin. Ai e duroi situatën për 3 vjet, derisa një natë, ndërsa Bella dhe djali i saj flinin, ai mori disa gjëra në çantën e shpinës, mori pasaportën e tij dhe doli në eshtje nga dera për të mos u kthyer më kur. Në pamundësi për të paguar vetëm qiran, më duhet të largohesha nga apartamenti. Më fal për mënyrën se si të trajtova kur u largova. Por të lutem, mos na nxirr në rrugë tani, i u lut Bella i zhburit të saj. Për disa ditë, unë do të gjej një vend, por më duhet një vend i sigurt që Davidi të qëndrojë. Por prania e djalit të vogël po destabilizonte jetën e Jeffit. Nëse Bella do të ishte shfaqur vetëm te dera, ai me siguri nuk do të ishte aq pasiv. Në vend të kësaj, ai do të kishte përplasur derën në fytyrë. Por ajo ishte me një mrekulli të vogël. Davidi, djali i tij, ishte pikërisht atje në çatin e tij. Një djali i vogël, i pafajshëm,
që nuk duhet të paguaj çmimin për papërgjegjshmërinë në nënës së tij. Thellë brenda vetes, Jeff donte ta dëbonte dhe të kujdesej vetëm për Davidin, por ai e dinte se djali do të vuante po të qëndronte pa nënën e tij, kështu që pranoi t'i merrte të dy. Ishi kërkonte një vend për të jetuar, por ai gjithmonë kishte ndëruar të bëhej baba dhe të shkonte mirë me Davidin. Buri bëhej gjithnjë dhe më i lidhur me djalin çdo ditë, duke mos ditur që jeta e tij do të kthehej përmbys së shpejti. Jeff nuk ishte rahat me ish-gruan e tij në apartament, por gjithashtu kishte frikë nga dita që ajo do të largohej dhe do ta merrte djalin. Një pasdite, ndërsa Davidi po flinte një sygjum, babai i tij thiri një avokat për të parë nëse do të ishte e mundur të merrte kujdestarinë e fëmijës. Por avokati tha se ishte një kaos e humbur. Së pari, ati do t'i duhej një test i ADN-s që vërtetonte se ishte babai. Por edhe pas vendosjes atësisë, shumica gjyqtarëve preferojnë nënat për rastet e kujdestarisë. Ajo kishte vjedhur tashmë 3 vjet nga fëmia e tij, dhe tani Jeff nuk donte të humbiste asnjë minutë. Disa ditë më vonë, Bella u kthye në shtëpi e irrituar, duke u ankuar se nuk kishte para mjaftueshëm. Ajo tha se një mikeshe e saj kishte filluar një punë si drejtoreshe një agjencie marketingu në Texas dhe donte që Bella të punonte në ekipin e saj. Por ajo duhet thoshte jo, sepse përfshinte shumë udhëtime dhe nuk mund ta linte Davidin vetëm. Nuk mund ta besoj se ky fëmijë do të më bëjë të humbas të mundësit të art, u ankua Bella. Sytë e Jeffit u zjeruan, pasi ajo kur nuk e kishte menduar se do dëgjonte ish-gruan e tij të thoshte diçka kaq revoltuese. Me gjithë neverin e ti, Jeffi nuk tha asgjë para djalit. Në vend të kësaj, ai argumentoi se Davidi duhet të qëndronte me të në mënyrë që ajo të merrte këtë punë, por Bella refuzoi. Fakti ishte se pushimet e Jeffi do të përfundonin së shpejti, dhe ai tashmë kishte menduar mënyra për të qëndruar pranë të birit. Kohët e fundit, ai e pyeti shefin e tij nëse mund të punonte nga shtëpia, dhe kjo u aprovua përderisa ai kryente të gjitha detyrat e tij në kohë. Jeffi u kënaq shumë të paktën, nuk do ta linte djalin në mëshirën e vendimeve të këqija të nënës së tij. Ai ia kushtoi të gjithë kohën e lirë djalit në ditët e fundit të pushimeve. Ata ecin në përpyje dhe parqe, e luanin me njëri tjetrin pa pushim. Shkuan në plazh dhe Davidi u magjep duke parë detin për herë të parë. Në këto momente, mundësia për të qenë ndarë nga i biri u zhduk nga mendimet e tij. Ishte nisur një jetë të re. Çdo pasdite shikonin filma vizatimor me Davidin dhe luanin bashkë ndërsa priste që Bella të kthehej në shtëpi. Por një ditë, aty erdhi një telefonat. Ishte Bella. Zëri i saj ishte i thatë dhe i ashpër, duke i thënë se duhet ta kuptonte dhe ta falte përsëri, pasi ajo nuk do të kthehej më në shtëpi. Do të fillonte një jetë të re. Do të ishte një grua ndryshe. Por së pari, ajo duhet të ishte diçka nga gjoksi dhe ndërgjegjja e saj që e kishte mbajtur deri tani. Jeffi i utuar dhe entuziazmuar se do të mbante djalin, i kërkoi asaj të thoshte vetëm se çfarë ishte. Ajo ishte për një moment dhe më pas tha, duke i turbulluar fjalët e saj. "Më fal, Jeff, por ai nuk është i yti. Ti nuk je babai Davidit." Jeffi i u ndal frymëmarrja dhe ai u zbeh. Beri do të më kishte lënë në vend nëse do t'i kisha thënë të vërtetën. Gjëja e fundit që donte ishin fëmijët. Por me që tharë se fëmija ishte yti, a i qëndroi me ne për disa vjetë. Jeff nuk mund të gjente asnjë fjalë. "Kupto, unë nuk mund të qëndroj e mbërthyer në një marrëdhënie. Unë kam nevojë për më shumë se kaq në jetën time," tha ajo. Më pas Bella kërkoi falje dhe kishte besim të plotë në kujdesin e ish burit të saj për djalin e saj. Më pas shtoi se nëse Jeff donte të ishte qafe fëmijën, ai kishte lejen e saj për ta dhënë në një jetimore. Ajo e mbylli telefonin, pa thënë lam të mirë, dhe se ku po shkonte. Jeff u tërbua se si ajo e kishte gënjur, dhe ndjente një trishtim të thellë për djalin. Ishte vështirë të kuptoje një qëndrim kaq i papërgjegjshëm dhe çnjerëzor i kësaj nëne. Nuk mjaftoi që ajo e braktisi Jeffin në të kaluarën, por tani nëna e Davidit të la djalin e saj të vetëm në mes të hiçit. Jeffi i neveritur filloi të qaj duke përqafuar djalin e tij. A i priti disa minuta për të qetsuar dhe e thiri policin. Të nesërmen, dy oficer policie dhe një punonjë social shkuan në banesë dhe i shoqëruan ata në komisariat. Aty,
A i tregoj të gjithë historinë, ndërsa ata dëgjonin të tmeruar. Si mund të bëj dikush një gjithë të tjilë? Unë kujdesa për djalin si kur ti ishte fëmija im, tha Jeff. Por tani jam i shqetësuar sa i mund të kthehet tek babai i tij biologjik. Si pas asaj që tha ishi im, a i nuk ka asnjë interes të bëhet baba. Oficerët i than, Jeff, shko në shtëpi dhe pusho, pjesën tjetër na e lër neve. Fëmija ka një baba dhe nëna duhet të jetë përgjegjëse për braktisjen e fëmijës së saj. Jeff u kthye në apartament i thyer. Ishte një situatë trishtueshme dhe absurde. Ati mungonte të ishte pranë Davidit. Kishte rroba dhe lodra kudo në shtëpi. Jeff ndodhi në një situatë edhe më të vështirë se kur gruaja e tij e la vite më parë. Ai kishte filluar të punonte në shtëpi për të qëndruar me Davidin, por tani ai ishte vetëm në apartament gjithë ditën. Heshtja ishte vrasëtare. Një oficer policie e telefonoi dhe informoi se Davidi kishte përfunduar në jetimore dhe Bella ishte gjetur e po ndiqej penalisht për braktisje. Oficeri tha se ajo ishte një grua e vendosur të mos jetonte si nën. Sa i përket babait, ai u gjet nazi, por kishte rënë nga një ujvar dhe fatkeqësisht nuk ia kishte dalë. Prandaj, djali përfundoi në jetimore. Të nesërmen, Jeff mori adresën, shkoi në jetimore dhe foli me drejtorin se si mund të adoptonte djalin. Ata i shpjeguan se ishte një proces i gjatë, përveç kësaj, fëmia kishte një nën, thjesht ajo nuk e donte atë për momentin. Prandaj, më së shumti, Jeff mund të merrte vetëm kujdestarinë ligjore të djalit, por jo kujdestarinë e plot. Jeff këmbëngulli se donte ta provonte. Ai duhet të gjente një shtëpi dinjitoze për djalin, që të ishte afër dikujt që e donte. Për të hequr çdo dyshim, Jeffi bëri një test ADN-s që tregoi se ai nuk ishte babai biologjik i Davidit. Por kur e pa Davidin në verandën e jetimores me kokën ulur, ju këput zemra. Ai ishte vetëm një injor i djalit, pa lidhje gjaku dhe për më tepër, ishte një burr beqar që jetonte vetëm. Gjithçka duke se ishte kundër që ai të merrte kujdestarinë ligjore, por ia vlente të provojë. Ai kishte një lidhje të veçantë me Davidin, askush nuk mund ta thyente atë tani. Jeff mlodhi dokumentat e kërkuara. Tani gjithçka që mund të bënte ishte të priste vendimin e gjykatës. Më në fund, pothuajse një muaj më vonë, ata e telefonuan. Kujdestaria e tij ligjore ishte miratuar. Jeff nuk priti asgjë dhe shkoi direkt në jetimore për të marrë Davidin. Edhe oficer Austin ishte aty për t'ia dhënë djalin Jeffit. Në 20 vitet e mia si polic, nuk kam parë kur një person kaq të përkushtuar ndaj një fëmije, madje të mos kishte lidhje gjaku, tha ai. Shpresoj që të keni një të ardhme të lumtur së bashku. Jeff e çoi Davidin në shtëpi dhe sërish djali e mbushi shtëpinë me gëzim, ngjyra dhe të qeshura. Ndërsa Davidi luante në dhomën e ndenjes, Jeff filloi të bënte plane të reja për të ardhmen. Kjo ishte përvoja përfundimtare. Ai kur nuk ishte ndier kaq i kompletuar gjatë gjithë jetës së tij. Nëse ju ka pëlqyer kjo histori, ju lutem na jepni një like. Një video tjetër do të shfaqet tani në ekran, e cila do t'u tërheq gjithashtu. Kështu që bëni subscribe dhe shihemi në videon tjetër. Kjo grabitje banke u shënua në histori si grabitje e shekullit. Plani i zgjuar i këtij organizatori për të goditur kasafortën e pamposhtur i luajti mendsh të gjithë detektivët. Ngjarjet që do të tregojmë sot ndodhen në një bankë franceze të quajtur Société Générale, një nga bankat më të njohura të Francës, me degë në të gjithë botën. Banka ndodhet në qytetin e Nicës, në pjesën juglindore të Francës. Në atë kohë, shumica e njerëzve ruanin pasurinë e tyre në këtë bankë, si paratë, florinë dhe gjërat me vlerë. Kështu që banka pranoi të gjitha llojet e depozitave dhe i vendosi në kasaporta brenda kasafortës. Klientët ishin komodë se pasuritë e tyre ishin të sigurta, pasi banka ishte një nga më të fortat në të gjithë Francën. Megjithatë, ajo që ndodhi të ënën më 19 korik të vitit 1976 është diçka që nuk ka ndodhur më kur. Dita filloi si çdo ditë tjetër. Të gjithë oficerët ulën në vendet e tyre për të filluar një ditë zakonshme. Kishte asgjë të çuditshme dhe të jashtëzakonshme. Çdo gjë ishte në rregull, derisa drejtori i bankës i kërkoi oficerëve të hapnin kasafortën për të liruar fondet për transaksionet e klientëve. Dera kryesore e kasafortës u hap normalisht, por dera e brendshme nuk po hapej. Oficerët u përpoqën të hapnin kasafortën, por nuk mundën të hapnin atë. Ata qëndruan të qetë
pasi nuk ishte era e parë që dera kishte ngecur, ishte një der çeliku 75 vjeçare që peshonte më shumë se 20 ton. Kështu që përballja me probleme të tilla ishte e zakonshme. Por problemi ishte se shumë nga klientët u mblodhën para bankës, duke pritur që oficerët të hapnin derën në mënyrë që ata të bënin transaksionet e tyre. Drejtori telefonoi kompaninë e kasafortave për ta rregulluar atë. Një ekspert erdhi dhe u mundua ta zhbllokoi. Ai vazhdoi procedurën e zhbllokimit përsëri dhe përsëri duke u përpjekur të kuptonin se pse dera ishte bllokuar. Dera mbeti e bllokuar dhe asnjë shenjë nuk tregonte se dera ishte dëmtuar apo e detyruar. Përpjeket për të hapur derën vazhduan. Në të njëjtën kohë, klientët e frustruar filluan të grumbulloheshin rreth bankës me padurim. Ata filluan të shqetësoheshin, pasi askush nuk po u thoshte atyre pse duhet të prisnin. Ankthi ishte gjithandej. Ekspertët u përpoqën të gjenin kodin, por pavarësisht ndihmës dhe personelit shtesë të dërguar nga kompania prodhuese, ata as që mund të zbulonin se çfarë po ndodhte. Duke konfuzë dhe ndërlikuar, ata nuk ishin asnjë shpjegim. Vetëm nëse dera do ishte e mbyllur nga brenda, gjë që ishte e pamundur. Si mund të mbyllet një derë nga brenda, nëse është e vetmja mënyrë për të hyrë dhe për të dalë nga kasaforta? Deri në mesditë, u mor një vendim për të thyer murin anës derës kasafortës. Ata donin të kuptonin se çfarë nuk funksiononte me derën. Më në fund, u hap një vrimë vogël në cilën ata mund të shikonin brenda kasafortës. Ajo çfarë shihej duke e pamundur, banka ishte grabitur. Drejtori i bankës thiri policinë dhe brenda pak minutash, banka u rrethua me policë. Ata ishin të vetëdijshëm se do të bënin një hetim për një nga grabitjet e bankave më të mëdha në histori. Kur policët hynë brenda, panë se ajdutët kishin marrë gjithçka me vlerë brenda 4.000 kasafortave, dhe në murë kishin gjitur një letër të shkruar me shkronja të mëdha. Pa armë, pa dhunë, pa urejtje. Pyetja ngritur këtu, është se si ajdutët hynë dhe dole nga kasaforta, e cila ishte aq e dukshme dhe me oficerë që e ruanin tek porta 24 orë. Ata kishin hapur një gropë që lidhej me një tunel dhe të çonte në sistemin e kanalizimeve nëntokësore të qytetit. Pajisjet e përdorura nga grabicit për të thyer kasafortën u lan atje. Gjithçka që ishte lënë pas tregonte se ky ishte një operacion i madh. Kishte 27 cilindra gazi që ishin përdorur për të ndezur pishtarët dhe kishte pajisje ventilimi që sillnin ajër të pastër në tunel. Pothuajse 500 metra kabull elektrik. Ata duhet të kenë planifikuar këtë operacion masiv prej shumë kohësh. Por gjithçka ja vlente. Ajdutët kishin vjedhur bijuteri dhe metale të çmuar me vlerë rreth 20 milion dollar. Kjo ishte grabitja më e madhe e bankës në historinë botërore. Ajo u përshkrua si grabitja e shekullit. Në të gjitha gazetat dhe mediat ndërkombëtare ishte titulli i ditës. Banka ofronte 250 milion dollar shpërblim për çdo që merrte informacion. Detektiv të rangut të lartë, erdhën nga gjithë Franca, filluan të marrin në pyetje mira njerëz, klient, punonjës të bankës dhe njerëz që jetonin përreth. U dyshua se një bandë e madhe e njohur, e quajtur Minjtë e Kanalizimeve, ishin bashkëpunëtorë në këtë grabitje. Kjo ishte një bandë që përdorte kanalizimet në shumicën e krimeve të tyre. Pas një periudhe të gjatë hetimi, detektivët gjetën anëtar të Minjtëve të Kanalizimeve, por ata mendonin se asnjë nga të dyshuarit kishte aftësinë për të planifikuar këtë operacion. Kështu që ata morën vendimin që t'i mbanin në vëzhgim të vazhdueshëm për të gjetur organizatorin. Në fillim të tetorit, dy burra që ishin në vëzhgim shkuan në një bankë lokale dhe u përpoqën të shisnin dy shufrari. Punonjësi i bankës kuptoi se lingotat përputhëshin me ato të vjedhura nga banka. Stafi bankës njoftoi policinë dhe dy burrat u arrestuan. Policia kishte prova se ata burra i përkisnin bandës dhe duhet i detyronin me të gjitha mënyrat që të flisnin dhe tregonin identitetin e organizatorit. Pas gjithë kësaj, një nga burrat foli dhe i dha policisë emrin një fotografi të quajtur Albert. Ai tha se ishte ai që kishte planifikuar të grabitje. Policia shkoi më një herë te fotografi, por burri tronditi aq shumë u tha atyre se nuk dinte asgjë për këtë. As profili i tij dhe as ai nuk përshtatej me grabitjen. Shumë njerëz pohuan se ai bënte një jetë të thjeshtë si fotograf dhe i njihnin si një besnik veçanërisht ndaj gruas së tij. Një njeri i thjeshtë si ai, duke i çuditshëm për të planifikuar një grabitje banke, por gjithsesi e arrestuan.
Buri vazhdoj të pretendon të se a ishte i pafajshëm. Për ore, orë të tëra, policët provuan dhe gjitha marifetet që din në mënyrë të lishme dhe të palishme për të marrë një informacion. Policia basti civilën që a ndante me gruan e ti dhe u gjetën armë pa leje dhe bomba. Policia i tha se nuk e kishte problem të përdorte mënyrat palishme për të marrë fimin që dëshironin. Ata i kërcenuan se do të akuzojnë në gruan e ti për armëmbajtje dhe do të afusin në burg për shumë vite. Alberti u detyrua të tregonte të vërtetën për të shpëtuar gruan e ti. Dhe refeu se ishte organizatori këtij operacioni dhe u mbajti atyre një fjalim detajuar se si ai e kishte planifikuar grabitjen. Ai tha se ideja i erdhi në mendje 2 vjet më parë, kur një nga fëmijët e tij që punonte në bank i tha atij se kasaforta nuk kishte sistem alarmi. Alberti shkoi në bank dhe mori me qira një kasafort, kështu që kishte të drejtë për të hyrë në kasafort paroje. Ai hyri në kasafort me kamerën e tij dhe filloi të fotografonte çdo cep të kasafortës, bëri shënime për mira kasaforta, kështu që ai kishte nevojë për një plan që t'i lejonte të qëndronte për një kohë të gjatë brenda pa u vënë re, në mënyrë që të mund t'i thyente të gjitha. Opsioni më i mirë ishte të hynte përmes sistemit të kanalizimeve nëntokësore. U deshën shumë kërkime dhe javë të tëra, duke u përpjekur të gjente një linjë që të çonte direkt në bank. Ai nuk mund ta gërmonte i vetëm, kështu që duke pretenduar se ishte një kontraktor, ai shkoi në bashkinë e qytetit dhe mori një artë të sistemit kanalizimeve të qytetit, e cila i bëri gjërat shumë të lehta. Alberti tani kishte planin, por jo mjetet dhe as njerëzit për të arritur atë. Kështu që ai udhëtoi për në Marsej dhe u takua me disa grabitës, duke përfshirë dhe bandën e minjve të kanalizimeve. Atyre u pëlqeu vërtet plani dhe rënë dakord ta ndihmonin në këmbim të një shume të madhe. E do t'i siguronin fuqi punëtore dhe të gjitha pajisjet e nevojshme për të filluar operacionin. Ai mori të gjitha masat paraprake për të siguruar që operacioni të mos dështonte. Gërmimi ishte shumë raskapitës, sepse punonin me pajisje tradicionale, ishte nxehtë dhe kishte shumë pak ajër. Një mjek ishte në dispozicion për raste urgjente, ata kishin nevojë për ajër të pastër dhe dritë për të vazhduar punën, kështu që sollën tub ventilimi dhe kablo elektrike. Pas 9 javësh gërmime, më në fund të arritën në murin e kasafortës. Të gjithë ishin të lumtur, por Alberti e dinte se kishte ende shumë punë për të bërë. Ata ende duhet të thyenin një mur betoni 12 inç. Alberti kishte frikë se gërmimi me pajisje të tilla mund të dëgjohej. Kështu që ai shkoi në bank dhe u kërkoi atyre të fillonin të gërmonin. Asgjë nuk mund të dëgjohej brenda. Pas ditësh gërmime, në orën 2 të mëngjesit të së dielës, minjt më në fund hyn në kasafort dhe filluan të saldojnë derën e çelikut nga brenda. Kështu që Alberti dhe banda e tij do të kishin kohë për të ikur nëse dikush do të përpiqej të hynte në kasafort. Ata filluan të thyen kasafortat një nga një dhe gjetën gjithçka që kishin ndëruar, bijuteri, ardhe dhe para. Ata vesuan fitoren e tyre duke darkuar brenda kasafortës si mbretër. Grabicit kaluan pothuajse 27 orë brenda kasafortës, e gjithse mundën të apnin vetëm 450 kuti nga 4.000. Të ënën, në orën 5 të mëngjesit, Alberti deklaroi se ishte koha për të larguar, në më pak se 4 orë banka do të apej. Para se të largohej, Alberti mori bojën dhe shkruajti thënien e famshme, pa armë, pa dhunë, pa urejtje. Njerëzit qeshnin dhe duart rokitnin me krimin, shpreha e tij u bë shumë e famshme. Alberti u arrestua në fund së bashku me pjesën tjetër të bandës. Alberti ishte në paraburgim nga policia deri në një vendim përfundimtar. Ai së bashku me avokatin e tij takoheshin me gjyqtarin çdo të enjte në zyrën e tij. Kjo situatë zgjati për disa javë. Ata shkonin në zyrën e gjyqtarit dhe kalonin gjysmëore me të. Ai ishte shumë bashkëpunues dhe të gjithë prisnin që ai të merrte një dënim të reduktuar. Në seancën e fundit para gjyqit, Alberti shkoi në zyrën e gjyqtarit si zakonisht e filloi të fliste për grabitjen. I dha gjyqtarit artën e sistemit kanalizimeve dhe shpjegoi se çfarë kishte ndodhur dhe se si ai e kishte planifikuar grabitjen. Duke përfituar nga udhtimi i gjyqtarit, Alberti u ngriti qetë nga vendi i tij, qëndroi në këmbë duke shpjeguar, ndërsa gjyqtari shikonte artën. Vrapoi drejt dritares dhe u hodh duke i lënë të gjithë të shtangur. Sa po ai u hodh, shoku i tij po e priste me motorciklet. Që atë ditë Alberti nuk u pa më kur.
Ai nuk zbuloi asnjë informacion se ku i kishte fshehur parat. Alberti e kaloi pjesën tjetër të jetës së tij, duke dërguar foto dhe mesazhe provokuese për hetuesit përmes gazetave dhe medjave. Gruaja e tij vazhdoi të punonte si infermiere. Truri grabitjes së shekullit ndroi jetë 13 vjet më vonë nga kanceri mushkërive. Këtu kemi ardhur në fund tregimit ton. Nëse ju pëlqen mos harroni të bëni like dhe subscribe në mënyrë që të mos humbisni asnjë nga videot tona të reja. Racat më të rrezikshme të qenve. Qenë njihen në të gjithë botën si shokët më të mirë të njerëzit. Kjo mund të jetë e vërtetë, por gjithçka varet nga mënyra se si i trajtoni ata. Qenë janë një mik i mirë, se cila specie ka tiparet që të tjerët nuk i kanë. Ashtu si Golden Retriever, këta qenë njihen si shokët e vetëm besnik me gëzov të artë që mund të ndihmojnë në shtëpi. Sidoqoftë, si Rottweiler për shembull, mund të trajtohet, por dihet se janë ambicioz dhe mizor nëse nuk trajtohen ashtu siç duhet në moshë të re. Përpara se të fillojmë, një kujtesë shpejt: nëse dëshironi të shikoni më shumë video interesante në kanalin ton, shtypni butonin subscribe dhe ikonin e ziles që të njoftoheni të parët për videot tona të reja. Shikim të këndshëm. 10. Basenji. Basenji është një racë e njohur në Azi si qen familjar. Sidoqoftë, është e vështirë ta stërvitësh. Ata bëretin në rrugëve në tufa. Por nëse e stërvisni, kjo racë do të jetë shoku juaj më i mirë. Basenji mund të jetë i afërt me pronarin, por është shumë agresiv ndaj fytyrave të reja. 9. Doberman. Ai është një qen besnik, por edhe i egër, dhe ka shumë të ngjarë të zgjidhet nga forcat e rrethit, sepse ata janë shumë inteligjent, vigjilent dhe të besueshëm. Mos e lini pasdore frikën dhe kuriozitetin e tyre ndaj të tjerëve, që nuk janë pronarët e tyre. Doberman është shumë agresiv ndaj tuajve. Për shkak të trupave të tyre të fort, ai mund të të ndjek pa hezitim dhe të mos humbas forcën. 8. Tosa Inu. Kjo është një racë e rrallë e qenve japonez, që është krijuar për një qen luftarak. Këta janë qen që vjen në ndeshje dhe mund shkaktojnë dëme të mëdha me kafshimet e tyre. Kjo racë është ndaluar në 14 vende të tilla si Australia, Britania e Madhe dhe Danimarka, për shkak të agresivitetit të tyre ndaj pronarëve dhe trajnerëve. 7. Shepherds German. Ata përshkruhen si guximtar, të zgjuar dhe të sigurt. Është një racë e famshme që zakonisht gjendet në një familje tipike amerikane, por mos lejoni që kjo të hyjë në kokën tuaj. Shepherds German gjithashtu mund të jenë të rrezikshëm, gjithashtu ata janë të edukuar për të kullotur me dele. Kjo racë gjithashtu është në pozita si qenëroje në ferma. Shepherds German trajnohen për sulmuar të huajt, për të mbrojtur njerëzit e tyre, gjithashtu dhe si qenë kufiri për të nuatur drogat. 6. Mastiv Tibetian. Nga pamja e tij, duhet dini se ata nuk janë një racë për ta marrë lehtësisht. Disa pronar kanë përfunduar duke ngrënë duart e tyre nga kjo racë qeni, i cili peshon në rreth 120 kg. Të tjerët kanë përfunduar shumë keq kur janë sulmuar nga një qen i tillë. Natyra e tyre pavarur dhe instinktiv racës i bën ata ndër racat më të vështira për të stërvitur dhe më të rrezikshme. 5. Bandog Amerikan. Kjo është një racë e përzier nga një pitbull terer amerikan me një mistif napolitan. Fillimi i tyre ishte të përdoreshin si qen pune, por për shkak të muskujve të tyre masiv dhe qëndrimit të fuqishëm, ata i përdorin kryesisht si qen luftarak. Shumica e bandogëve amerikan janë të rrezikshëm për shkak të çështjeve psikologjike nga luftimi i qenve. 4. Dog Argentinas. Ai është një bish me pamje friksuese. Si qenëroje, kjo racë është gjithashtu e shkathët dhe atletike. Trajnimi mund të realizohet lehtësisht në moshë të re. Sidoqoftë, supozoni se kjo racë nuk është e trajnuar që në fazat e hershme, dhe në këtë rast dogu Argentinas nuk mund të mësohet dhe do të jetë agresiv në çdo kohë. 3. Pitbulli. Sipas një përfaqësuese të qendrës së shpëtimit të pitbulleve, asnjë racë qensh nuk është në thelb më e rrezikshme se sa kjo. Sigurisht ju mund të stërvisni një pitbull për ta bërë një kafsh besnike, por adoptimi një pitbulli të maturuar është praktikisht një recetë për katastrofë. Ata janë një racë shumë inteligjente që e vlerësojnë pavarësinë më shumë se çdo gjë tjetër. Por me durim ekstrem dhe metoda disiplinore, edhe më ekstreme, ju do të keni fituar një mik besnik për të arritur jetën. 2. Bulldog, i njohur gjithashtu si qeni Demi Pakistanit, është agresiv dhe me një dëshirë të fortë. Ky qen ka nevojë për një udhëheqës të fortë dhe të vendosur, ose do të jetë kërcënues për të gjithë.
gjithashtu kjo racë është e rrezikshme pranë fëmijëve, pasi ata i konsiderojnë fëmijët si pre. Nga ana tjetër, ata mund ndihmojnë në përballimin e situatave të rrezikshme, të tilla si grabitjet dhe plaçkitjet. 1. Great Dane. Ata janë një racë e madhe që shihet si e lezetshme dhe me natyrë të mirë për fëmijët. Sidoqoftë, nëse nuk trajtohet siç duhet, ky qen mund të jetë shumë territorial dhe të sulmojë të huajt në vend dhe pa provokime. Përveç se është agresive, kjo racë është e pamundur të kontrollohet pas fazave të klyshit. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni subscribe dhe ndizni ikonin e zilës, pasi do të na ndihmoni të jashtëzakonisht shumë për të sjellë më shumë video interesante tek ju. Faleminderit që na ndoqët. Dëgjohemi në videon tjetër. Pesëmbëdhjetë femrat më të pasura në Shqipëri. Nëse mendoni se në vendin tonë janë vetëm burrat ata që dinë të bëjnë biznes, gaboheni. Sepse studimet e fundit tregojnë se dhe femrat menaxhojnë në shumë më të mëdha parash në treg. Por cilat janë supermarketet më të mëdha në vend sipas qarkullimit vjetor? Një kujtesë së shpejtë para se të fillojmë, sigurohuni që të shtypni butonin subscribe dhe klikoni ikonin e zilës që të njoftoheni të parët për më shumë video të tilla interesante. Anisa Skëndaj është administratore dhe pronare e Info Telecom, kompani e cila për të dytin vit radhazi zë vendin e parë si supermarketja më e madhe në vend me pronare femër. E krijuar në vitin 2009, Info Telecom regjistrojnë qarkullim vjetor prej 15.8 miliard lekësh dhe fitim 162 milion lek. Sonjela Gjolaj, aksionere vetë me EBM-SHPK, kompanisë të tregtimit të produkteve bujqësore B52 dhe birës Bavaria, me sedi në Shkodër dhe krijuar që në vitin 2006. Ajo u bë aksionere në vitin 2012, pas durimit të aksioneve nga Imer Gjolaj, si pas lëvizjeve të QKB-s. Fitimet dhe kompanisë ishin rreth 1.8 milion euro në vitin 2017 dhe norma e kthimit 24%. Vilma Nushi. Zonja Vilma Nushi është një nga supermarketet e para të pas viteve 90. Zonja Nushi është aksionere vetme e kompanisë Marketing and Distribution, e krijuar që në vitin 1997. Marketing and Distribution, një prej më të mëdhaja në fushën e distribucionit, me të ardhurat vjetore prej 8 miliard lekësh, Marketing and Distribution zotëron dhe 80% të aksioneve të 3P Life Logistic, e krijuar në vitin 2001, që zbaton kontratën e koncesionit, partnerit publik-privat, për paketën e shërbimeve të kontrolit mjekësor bazë, check-upit, me të ardhurat 876 milion lekë në vit. Femrat e familje Soxha. Ëndra i Dritan Hoxhës, e ndërprerë disa vite më parë, vijohet të çohet më tej nga bashortja dhe fëmijët e saj, duke u bërë biznesi dytë më i madh në vend, i drejtuar nga Supermarket e Femra. Vjollca Hoxha, së bashku me tre vajza dhe djalin, kanë paketën kontrolluese të aksioneve 51% të Digital, operatori televiziv me pagesë më të madh në vend. Një model inovator biznesi për kohën kur u zbatua në Shqipëri, që sot është një nga kompanitë më të suksesshme në vend. Familja zotëron 100% të Top Channel, televizionin më të madh në vend sipas të ardhurave, dhe 49% të aksioneve të shoqërisë për punimit të kafesë Valtelina, dy biznese të tjera, Top Albania Radio dhe VGA, botime prodhim reklamash, kanë peshë relativisht të ulët. Ina Topalli, e cila zotëron 49% të Global Resource Trading, u rendit në vend të tretë sipas të ardhurave, pas dyfishimit të ardhurave të kompanisë në 6.5 miliard lek. Kompania u krijuar në shtator 2015 dhe një rritje të shpejtë të ardhurave dy vitet e fundit. Melika Leka. Një hyrje në vitin 2016, Melika Leka me kompaninë e përpunimit të sallamit EHV renditet e katërta ndër supermarketet më të mëdha. Supermarketi Luan Leka në prill 2016 kaloi një kuotë aksioneve prej 33% të bashortja, sipas deklarimeve në qendrën kombëtare të biznesit, që prej vitit 2016 EHV deklaron bilanc të konsoliduar së bashku me Ujin Qafshtama dhe Konat Albania. Kompania ka 201 punonjës dhe fitimet vjetore janë 451 milion lek. Merita Shei është sot supermarket e kompanisë më të madhe tregtimi të produkteve farmaceutike në vend, Reisi Pharma,
dhe 5 nga kompanitë e drejtuar nga femra. Ajo ka nisur aktivitetin e biznesit që në vitin 1999, së bashku me bashortin, me të cilin ndan për gjysmën pronësinë dhe ka një uritje të qëndrueshme të aktivitetit vit pas viti, duke qenë si përmarrja më novatore dhe serioze në segmentin ku vepron. Fitimet e saj janë 200 milion lek, rreth 1.6 milion euro. Doni Gega zotëron 100% të aksioneve të Gega Center, kompani e cila është krijuar në vitin 2006 dhe si aktivitet ka tregtimin me pakisë të karburanteve, lubrifikanteve, pikë gazi e transporti i tij. Ajo është bërë aksionere kompanisë që prej fillimit të vitit 2012. Zonja Gega operon në biznesin familjar të tregtimit të naftës, teksa është administratore edhe Gega Oil dhe antare e Këshillit Mbikëqyrës, një prej sipërmarrjeve më të mëdha të tregtimit me shumicë të naftës në vend. Fitimet arritën rreth 870.000 euro. Kompania ka parë rritje të shpejtë të ardhurojë në 3 vitet e fundit, ndërsa ka 313 punonjës. Donika Mici është një prej sipërmarrëseve të para në vend, që kompaninë Doniana e transformoi nga një aktivitet fason në një biznes të mirëfill prodhues me cikël të mbyllur. Ajo është pundhënësja me madhe femër në vend, me rreth 1500 të punësuar në Doniana, Albanian Shoes Corporation 2, Dofil, Rozinpex. Krasë këpuzve, zonja Mici ka hapur në vitin 2016 aktivitetet për prodhimin e çantave të lëkurës në përmjet të Dona Elegant. Mimoza Chobo. Zonja Chobo është aksionere e shoqërisë Denisa, e krijuar në vitin 2005, duke pasur një aktivitet të qëndrueshëm në vite. Kompania, sipas ekstraktit të QKB-s, ka aktivitet në tregti, import-eksport, njëkohësisht dhe prodhim të artikujve të ndryshëm industrial, artikujve ushqimor, konfeksione tekstile, makinerie, pajisje. Nertila Kole. Zonja Kole është një hyrje e re në listën e sipërmarrëseve femra më të mëdha në vitin 2017, me aktivitet në fushën e turizmit. Ajo është aksionere vetme e Travel Hub Solution, themeluar në prill 2014. Travel Hub Solution zotëron 49% të aksioneve të shoqërisë fluturimeve Alba Wings, që ka njohur rritje të shpejtë në tregun e fluturimeve aerore 2 vitet e fundit, duke pasur si destinacion kryesor qytetet e Italisë. Romina Ylli, Shemaj, është një tjetër femër në listën e sipërmarrëseve më të mëdha në vend për nga Xhiro, me aktivitet në fushën e hidrokarbureve. Ajo është aksionere vetë me kompanisë të tregtimit me shumicë të karburanteve AFT në gjurmën e aktivitetit të familjes, ku Shemaj SHPK, që prej vitit 1994, kishte aktivitet në sektorin e tregtimit me pakicë të naftës. Motrat Malo zotërojnë 60% të aksioneve të Top Start, të trashëguar nga baba i tyre. Në vitin 2017, kompania, me aktivitet në fushën e bastave sportive, qarkulloi 2.3 miliard lek dhe kishte fitime prej 24 milion lekësh dhe rreth 1.000 të punësuar. Monika Amzaraj është një tjetër hyrje e re në listën e sipërmarrëseve më të mëdha femra përmes biznesit familjar. Ajo ka bler 50% të aksioneve të Mega Pharma, shoqërisë së tregtimit të produkteve farmaceutike nga Rasim Amzaraj. Kompania ka qarkullim vjetor prej 2.3 miliard lekësh dhe fitime prej 139 milion lekësh. Eleni Babameto. Prej më shumë se 20 vitesh, Eleni Babameto drejton së bashku me bashortin firmën Tauta Durrës, me aktivitet në fushën e importimit dhe eksportimit, paketimit, prodhimit të brumarve dhe tregtimit të artikujve ushqimor. Shumë gjëra ka ndryshuar në këto 20 vjet, teksa sipërmarrja sot është shumë e organizuar. Ardhurat e kompanisë janë 2.2 miliard lek dhe fitimi neto rreth 106 milion lek. Ne am lloje të ndryshme ushqime çdo ditë. Disa janë pashëndetshme, por për fat keq ka disa ushqime që janë aq të pashëndetshme sa që mund t'ju vrasin ngadalë. Pjesa më e keqe është se ato shkaktojnë një vdekje të ngadalë. Janë më të shijshme dhe gjithashtu konsumohen më së shpeshti. Për të arsye është e rëndësishme të përpiqeni të kufizoni numrin e herëve që hani ushqime të tilla, ose thjesht mangini ato plotësisht. Nëse nuk doni të merrni kolesterol të lartë, presion të lartë të gjakut,
llojet e ndryshme të kancerit, obezitetit, Alzheimer apo dhe ankthe depresion. Qëndroni me ne në fund të videos për të parë nëse konsumoni ato apo jo. Gjithashtu mos harroni të klikoni butonin subscribe me qëllim që të mos humbisni asnjë nga videot tona. 1. Drithërat për mëngjes. Këto përmbajnë gjyrues artificial, shumë sheqer, konservant, si dhe produkte tjera OMG, të cilat janë dëmshme për trupin. Ato shpesh janë të zhveshura nga lëndët ushqyese që mund të kem pasur përpara përpunimit. Në vend që të hani këto, hani të shërë me fruta të freskëta ose të thata. Ajo jo vetëm që ka një shije të shkëlqyeshme, por gjithashtu do të jetë mirë për ju. 2. Qumshti. Qumshti mund të jetë gjëja e parë me cilin ushqeheni në këtë jetë, por ka një ndryshim të madh midis qumshtit të gjirit dhe qumshtit të lopës. Sa më të vjetër të jemi, aq më shumë kemi intolerancë ndaj laktozës. Produktet e qumshtit shkaktojnë nazëm, migren, thithje të ullët të lëndëve ushqyese, mund t'ju sjellë alergji dhe madje dhe artrit. Është më mirë të pini qumësht kokosi ose bajame, të paktën këta të dy nuk do t'ju vrasin gradualisht. 3. Pije e gazuar. Këto pije të gazuara përmbajnë përbërës që janë të tmerrshëm për lëkurën tuaj. Nivelet e sheqerit në gjak, hormonet e madje dhe humorin tuaj. Disa prej tyre kanë etiketa që pretendojnë se përmbajnë ushqyes saktuar që janë të mirë për trupin tuaj, siç janë vitamina. Por nuk është kështu. Pijet e gazuara përmbajnë konservant, ngjyrues ushqimor dhe shumë sheqer. Versionet pa sheqer përmbajnë shumë ëmbëlsues artificial. Në vend të pijeve të gazuara, thjesht të blini fruta dhe shtrydhini ato. 4. Salcë domate e konservuar. Salca e konservuar e domates është një nga ato ushqime që të vrasin nga dalë. Ajo përmban shumë sheqer dhe kjo mund të kontribuojë në sëmundjet e zemrës, diabetin dhe madje edhe obezitetin. Gjithashtu mund të prish dhëmbët tuaj. Në vend që të keni ushqime të konservuara që shtojnë këto kushte serioze, është më mirë ta bëni salcën vetë nga domatja e freskët. Nuk mund të përdorni domatet freskëta pasi ato nuk përmbajnë kripë apo sheqer shtesë. Dhe madje mund t'i shtoni erza vetë si pas preferences suaj. 5. Buke bardhë me miel të rafinuar. Buka e bardhë është bërë nga mieli rafinuar, që do të thotë se janë hequr fibrat ushqyese. Nuk përmban më minerale apo vitaminat, përkundrazi ajo ka vetëm kimikate për të arritur ngjyrën e saj të bardhë. Mund shkaktoj shtim në pesh, dëmtim të tiroideve dhe madje edhe më keq, dëmtim të organeve tuaja. Thjesht merrni bukë të bërë nga drithrat. 6. Vaj vegetal. Ne përdorim vaj vegetal çdo ditë për ushqimin ton. Fatkeqësisht disa prej tyre janë OMG dhe mund të kenë efekte afatgjata në trupin ton. Ato gjithashtu përmbajnë sasi të larta të yndyrnave. Këto mund të çojnë obezitet, kancer, sëmundje të zemrës dhe madje sëmundje të Alzheimerit. Për të qenë më të sigurt, kontrolloni gjithmonë etiketat për të parë nëse është i rafinuar apo jo. Qëndroni larg yndyrnave të rafinuara, që mund të shkaktojnë probleme serioze shëndetësore dhe të përshpejtojnë procesin e plakjes. Në vend të kësaj, përdorni vaj ulliri, vaj kokosi ose avokado. 7. Lëngje frutash komercial. Sado që shumë prej tyre pretendojnë të jenë 100% fruta, kjo nuk është e vërtetë. Këto lëngje janë bërë me sasi të lartë sheqeri, konservant ngjyrues dhe konservues të tjerë. Gjatë pasterizimit, ata humbasin shumë lëndë ushqyese. Është më mirë të bëni lëngun tuaj në shtëpi, ose të gjeni një vend ushqimi të besuar që bën në lëngë të shtrydhur të freskët. Gruri. Karbohidratet që përmbahen në grur rrisin nivelin e sheqerit në gjak në trupin tuaj, duke shkaktuar kështu prodhim të lartë insulinës, gjithashtu ushtim në peshë. Rëndon pankreasin dhe mund shkaktoj diabet, sepse pas një periudhe kohore, do të mingarkoj pankreasin tuaj duke u bërë rezistent ndaj insulinës. Gjithashtu do t'ju bëjë të plakeni dhe të rudhoseni më shpejt. 9. Sheqeri. Nëse keni një dobësi për gjërat e ëmbla, me siguri jeni të varur nga sheqeri. Kjo është në fakt shumë e pashëndetshme. Ka mënyra shumë të shëndetshme për të marrë sheqerin që dëshironi. Shumë sheqer mund shkaktoj sëmundje të zemrës. Për të mbajtur larg diabetin, problemet e lidhura me zemrën, problemet me peshën dhe kancerin,
shtoni mjalt ose fruta, që janë burime më të mira të sheqerit. 10. Mishi i derit. Ato përfshin salamin, salqiqet, proshutën e të tjera. Ato rrisin shanset tuaja për të prekur nga sëmundjet e zemrës dhe kancerat, sepse përmbajnë shumë nitrat, aditiv, konservante natrium. Efektet e tyre janë edhe më të këqija tek fëmijët, pasi mund të sjellin ndryshime në sjelljen e tyre. Për të qenë në anën më të sigurt, blini mish nga kasapi vendas në vend të supermarketeve, edhe pse opsioni më i mirë është mangja e tyre. 11. Margarina. Në kundërshtim me atë që shumë prej nesh besojnë, margarina nuk është e shëndetshme. Është në fakt shumë e pashëndetshme, pasi është bërë me vajra vegetal të hidrogenizuar. Është shumë e papërshtatshme për shkak të yndyrnave trans që përmban, të cilat mund të prishin nivelin e kolesterolit në trupin tuaj ose të shkatërrojnë zemrën dhe enën e gjakut. Një alternativë më e mirë për të përdorur është gjalpi, vaji i ullirit ose vetëm vaji i avokados. Këto janë alternativat më të shëndetshme. 12. Gripa është përgjegjëse për çrregullimin e presionit të gjakut. Kjo do thotë se nëse konsumoni shumë, do të merrni presion të lartë të gjakut dhe sëmundje të tjera kardiovaskulare. Pra, për shkak se trupi juaj ka nevojë për krip, nuk duhet ta hiqni atë plotësisht. Në vend të kësaj, ju duhet të kufizoni marrjen e kripës. Rekomandohen 3 presje 75 gram krip çdo ditë. Çdo sasi më e madhe se kaj çdo ditë do t'ju vrasë ngadalë. 13. Patatet e skuqura. Ushqimet e skuqura përmbajnë akrilamid, një përbërje shumë e rrezikshme, dhe patatet e skuqura janë pjesë e tyre. Kjo substancë rrit rrezikun e kancerit në zorrën e trash, gjirin, prostatën dhe rektumin. Shmangni blerjen e patateve të skuqura dhe në vend të kësaj bëjni vetë në shtëpi. Përdorni vaj ulliri mbi patatet e prera në feta dhe shtoni një sasi të vogël kripe e pastaj piqeni në furrë. 14. Ushqimi i shpejt. Ushqimi i shpejt ka karakteristikat që ne duam në ushqim. Është shumë i shijshëm, relativisht i lirë dhe shumë i lehtë për t'u gjetur. Arsye sepse ka shijen më të mirë dhe madje krijon varësi, është se përmban përbërës të tillë si transyndyrna, konservant, krip, sheqer, ngjyrues dhe kimikate të tjera që për fat të keq janë të gjithë përbërës që do t'ju vrasin ngadalë. Nëse vazhdoni të hani ushqime të shpejta, do të merrni diabet, çrregullime metabolike dhe humori, shtim në peshë, sëmundje kardiovaskulare apo dhe kancer, i cili mund të përfundojë në fatalitet. 15. Salca për sallata në shishe. Këto përmbajnë sasi të larta sheqeri, ngjyrues artificial dhe shurup misri, shumë të dëmshëm të fruktozës. Përdorimi i tyre në një sallatë të thjeshtë e heq vlerën ushqyese të sallatës. Është pothuajse e ngjashme me ngrënien e një hot dogu ose një pjate patate të skuqura. Në vend të kësaj përdorni uthull molle, lëng limoni, vaj ulliri ose uthull balsamike, nëse doni një salcë të shëndetshme në sallatë. 16. Mishi i pjekur në zgar. Mishi i pjekur në zgar përmban shumë kimikate që rrisin shanset për të marrë kancer të gjirit dhe pankreasit. Ju mund të kufizoni marrjen e këtyre, nëse nuk mund t'i shmangni ato krejtësisht. Ju gjithashtu duhet konsideroni shtimin e rozmarinës në hamburgerat që hani në mëngjes, që të zvogëloni substancat kancerogjene të pranishme në to. 17. Hot dog. Mund t'jen të shishëm, por përmbajnë shumë konservant që janë të dëmshëm për shëndetin tuaj. Hot dogët kanë nivele të larta të natriumit dhe toksinave që vënë në rrezik të prekeni nga kanceri. Është më mirë të qëndroni larg tyre. Rase mendoni se nuk mundeni, merrni hot dogët nga kasapi organik ose direkt nga fermerët. 18. Shufrat energjetike. Nëse nuk jeni atlet, atëherë duhet të qëndroni larg tyre, sepse padyshim që nuk keni nevojë për një shpërtim të papritur të energjisë. Kjo ndodh sepse frutat e energjisë përmbajnë shumë sheqer, konservant, shurup misri dhe fruktozë që janë shumë të rrezikshme. Përbërës ta që do t'ju vrasin gradualisht. 19. Alkoli. Alkoli është i pasur me kalori, por do t'ju bëjë të fitoni peshë. Mund të shkaktojë dehidratim, depresion, dëmtim të mëlçisë dhe madje probleme të lëkurës. Gjithashtu çon në marrjen e vendimeve që nuk janë saktësisht më të zgjuarat.
Nëse nuk doni dëmtim të trurit, mëlçis apo lëkurës, qëndroni larg tij. 20. Ëmbëlsueset artificial. Besoni apo jo, këta janë në më keq se sheqeri. Ata përfshin aspartam, kalium, acid sulfan dhe neutan. Gjithashtu rrisin shanset tuaja për një presion të lartë të gjakut, diabet, sindrom metabolike dhe sëmundje të zemrës. Aspartame është një nga substancat më të rrezikshme që ekziston. Një alternativë shëndetshme është mjalti. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, lini komentin tuaj. Dëgjohemi në videon tjetër.